Përshëndetje. Përpara se të flisja për programin e studimit ekonomikës aplikuar, doja të flisja për një histori personale, historinë time. Përpara disa vitesh, unë i drejtoja vetes pyetjen që ju po i drejtoni sot vetes tuaj. Cili do të jetë programi studimit që do të ndiqni për studimet universitare? Si një djalë që vinte nga një shkollë në Tiranë, një mesatare të lartë, nuk mendoja kurrë se zgjedhja ime do të ishte Universiteti Bujqësor i Tiranës. Megjithatë, në vitet e mia të studimit, pash se kjo zgjedhje ishte ndoshta më e mira që unë kisha bërë në të gjithë horizontin e arsimit të lartë, të drejtuar drejt fushave të ekonomisë që ka ekzistuar në Shqipëri. Kjo për disa arsye. Së pari, sepse këtu gjeta një grup pedagogësh realisht të përkushtuar, një program studimi i cili kujdese për studentin, që ai të mësonte më shumë, më mirë. Gjeta ndoshta programin e studimit më të plotësuar midis të gjithë atyre që ekzistonin në Shqipëri në ato vite. Por më shumë se kaq, ky program studimi më mundësoi që unë të vazhdoja një pjesë të studimeve të mia jashtë vendit. Masterin, doktoraturën, sigurisht duke nisur nga mësimet që mora në këtë universitet dhe duke mos më dashur të bëj asnjë provim shtesë për të pranuar në universitetet të tjera europiane. E pra, besoj se këto janë shumë arsye për të zgjedhur Universitetin Bujqësor të Tiranës dhe në mënyrë të veçantë degën ekonomikës të aplikuar. Por, përveç kësaj, neve në këtë degë ju ofrojmë një gamë të gjerë mësimesh, të cilat janë të specifikuara në fushën e mikroekonomisë dhe makroekonomisë me specialitet degët e zhvillimit rural, bujqësisë, si një prej degëve kryesore të zhvillimit të ekonomisë sot të vëmë. Neve, në degën e ekonomikës të aplikuar, ju ofrojmë një grup të mirë përgatitur pedagogësh, një bazë leksionesh, seminaresh, të cilat janë në funksionin tuaj për të mundësuar shkollimin sa më të plot, i cili do t'ju vlej jo vetëm në të gjitha fushat që kanë dhe pozicionet e punësimit, që kanë të bëjnë me ekonominë, mikroekonominë, makroekonominë, të specializuar në degët e bujqësisë zhvillimit rural në Shqipëri, por edhe për të bërë pjesë të studimeve tuaja jashtë vendit në institucionet më të mira europiane. Besoj se të gjitha këto arsye do t'ju bëjë që ju të përzgjidhni degën e ekonomikës të aplikuar si degën tuaj për studimet universitare, ashtu siç bëra unë disa vite të shkuara. Faleminderit.